22 persona që janë arrestuar të mërkurën në Tiranë për drogë kanë dalë përpara gjykatës penale të kryeqytetit. Prej tyre u lirua njëri, ndërsa 21 të tjerët mbeten në qeli. Ata ranë në grackën e ngritur nga policia e Tiranës, ku përmes blerjeve të simuluara është provuar me prova e fakte përfshirja e tyre në prodhim dhe shitje lëndësh narkotike. Shpërndarja e drogës ishte e shtrirë në të gjithë Tiranën, ndërsa mes të arrestuarve bën pjesë një ish ushtarak, Dylbera Liaj. Në dosjen e siguruar nga Vision Plus është dokumentuar aktiviteti kriminal i këtij të fundit. Ka qenë një bashkëpunëtor me emrin Astrid, ai që nxori zbuluar ish ushtarakun. Bashkëpunëtori e pyet nëse është ndo pak e mirë apo jo, duke i referuar kokainës. Ai përgjigjet se jo vetëm që është e mirë, por e konsumon edhe vetë. Droga transportohej në disa raste me taksi, por edhe me motocikleta picash. Me taksi lëvizte Olsi Mici, ndërsa me motociklet të shpërndarjes së picave i loguar me një brend ndërkombëtar ishte Erdison Gjella. Policia bëri të ditur se lënda narkotike shitej kryesisht në blok, Kamës, Laprak dhe Tiranë e Re. Nga operacioni u sekuestruan rreth 500 gram lëndë dyshuar narkotike kokain, 10 kg kanabis sativa, 5 automjete, 28 celular, 6 peshore elektronike dhe 3.000 euro. Në kërkim si pjesë e rrjetit janë shpallur edhe 6 persona të tjerë.